edhe më e ria nga të gjithë partitë. Të kanë vu në një përgjegjësi që nuk është, do ta maj me përgjegjësi, po, unë do ta maj pa tjetër me shumë përgjegjësi edhe do mundohem me bo më të mirën gjatë këtyre 4 viteve për të gjithë qytetarët e Podujevës. Më the më herët që kjo që në politikë ka qenë si shtytje më e madhe prej tashmë bashkëshortit tënd. Jeni taku në rrethana të politikës, në tubim, apo? Unë ma herët nuk jam mirë me politikë. Një shok i joni, kolegi i joni, edhe i të dashurit tim, i burrit tim, edhe imi, ma ka bo ftesën. Burri im është kryetari i rinisë së Lëvizjes Vetëvendosje në Podujevë. Ai e ka organizu një tubim me të rinjët në Podujevë, mandej ai shoku më ka ftu mu. Ato e kum taku ata, prej asaj dite mandej ai më kanë antarësu, jam bo si antare në Lëvizje Vetëvendosje, mandej kum vazhdu si vullnetare me punu për Lëvizje, e kështu me radhë kemi ka rrjedhë e gjithë. Pa duket që Lëvizja u ka bo juve bashkë, Po. Një dashuri e ndërtuar prej bindjeve politike, parimisht, se mandej në njohje e sipër, ju secili keni gjetë ato tiparet edhe karakteristikat që u kanë bo me u dashuru me njëni tjetrin, e besa edhe me marë hapin që edhe në një moshë relativisht të re, po themi, të martoheni. Si erdhi martesa? Diçka shumë e dashur për ju të dy që edhe para se të njiheni, pra e keni pas atë idenë që okej, do të martohem herët, herët, s'ka nëj Po, naj moshë caktume. Naj ligj për këtë, po konsiderohet relativisht e re. Realisht unë kohën kur e kom njoftu burrin tim, as që e kom pas mendjen. Apo? U kon ajo koha kur unë punë, shkollë, qështu u kon rutina jam. Po, mendoj që ajo rastësia është ma e mira në jetë. Gjithmonë është ajo ma e bukura që ta sjell jeta dhe burri im është rastësia ma e mirë që më ka ndodhur në jetë. Po, prej fillimit e kemi di që për një me kemi martu bashkë dhe mendoj që 2025-ta nuk ka pas qysh me përfundu ndryshe pas gjithë tyre sukseseve. Një 2025-ta është viti ku i kam realizu të gjitha pothuajse ëndrat e mia më të mëdha, edhe në fund e kemi përmbyll me një super dasëm e mbushur me plot dashuri, e mbushur me plot njerëz të dashur të familjes tonë, edhe kështu pra. Një dasëm që fundin e dhjetorit, përpos në prag të festave të secilit familjar, mori vëmendjen edhe dasma juj. Normalisht, kishte se si mos të shpërndahej atë shumë, një nuse për mashallah, këtë besoj nuk ta kam thonë veç unë, po sigurisht edhe prezenca e personaliteteve me pesh në vendin tonë, si që është kryeministri Kurti, e bëri atë të vetën, ë? E bëri. Po. Për neve ka qenë një nder. Ja, po më thonë që kemi një fotografi nga urimi i dasmës, a? Po. Për neve prezenca e kryeministit Albin Kurti ka qenë një nder shumë i madh, na ka nderu me prezencën e tij, e do të jemi mirënjohës gjithmonë, se e ka bo dasmën tonë edhe më të mirë se që ka qenë. Kështu që edhe ai pas fitores së 28 dhjetorit, po e lamë që erdhë në dasmën tonë me atë vu fitores, atë gëzimin, me festu shtë. Kështu që po, ka qenë një dasëm shumë e mirë, përveç kryeministit Albin Kurti, ka qenë edhe ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci, po ashtu ka qenë edhe kryetari Shpejtim Bulliqi, kështu që zgjedhim i falenderu të gjithë që kanë qenë pjesëmarrës në dasmën tonë, edhe e kanë bo edhe ma të bukur dasmën tonë. E din kolegët, po themi, ose kryetari i Lëvizjes për raportin e juj, pra nisjen e raportit juj që Lëvizja Vetëvendosje me një fjalë ka qenë, se themi në sebep për dashurinë tuaj? Na në Podujevë, Lëvizja Vetëvendosje kemi një raport tepër të mirë. Të gjithë jemi si shok mes vete, edhe të gjithë e din historinë tonë që shka fillu. Kështu që po, të gjithë e din, edhe mandej prej që kum hyrë mandej në asamble, unë jam hije ma shumë edhe në rrjedha të politikës, që ma shumë e afërt në politikë, sepse burri im ka në Vetëvendosje prej 2017-ës, ndërsa unë tash jom afru ma shumë, jom miqësu ma shumë me njerëz të tjerë, kështu që po, të gjithë e din që dashuria jonë ka fillu prej Lëvizjes Vetëvendosje, edhe s'ka pas qysh me baru pa i qenë prezent edhe persona të Vetëvendosjes. Okej, më ban me ndonjë urim që more, qoftë nga zoti Kurti, zoti Maqedonci? Po, të gjithë na kanë uru që dashuria jonë me qenë gjithmonë e lumtur me gjitha të mirat një. Bukur. Bukur shumë, e thash unë, një mbyllje e mirë që i bie edhe një nismë e mbarë.